Djali buk han vet me fëmijët vet, unë ha vet, domethënë. Ma fort e kom desht Herën se qikat e mija. E tash, a je pishman që e ki dashtë sa? Vallahi po. Kur e kom marrë qatë fillim, kom bo dashtën të madhe. E më po një knaqën dhe të erti, se e kom pas grunë gjallë. Dhe që e kom bo kështu, nga bera ha çka bëjë. Pjesori, ka dush ka, çka dush bë, mo me ty e kom krye. Një njeri që pja dhejshe bukën, me bo me dro buka jute, pasha Zotin që, që e shpi kur mo përpara s'kom me shku. Përshëndetje, a po më tregon sa je i kënaqur me rejat sot? Kur e kom marrë qatë fillim, kom bo dashtën të madhe, kom pas musafir qatë shumë, me dy portopole, edhe me muzikë kështu domethonë. E ki bo qysh e lyp tradita? Po, domethonë, jo në të shpia, po e kom bo mjedis hotelit. E më ka kushtu dikun ka 8.000 euro, 10.000 euro, domethonë që e natë e tyne. E më po një knaqën dhe të erti, se e kom pas grunë gjallë. Se më ka interesu e unë më shku në punë, gruja... U mirë me ato. U mirë me ato punë, djalit e të rejtë e krejt. Po masi që ka vdi gruja, e poshtë që djali, po më shkëllë dhe farë punë, nuk më ngëj ke bashkë që duhet. I kom thonë, o bje ha. E pse i buni këto pasi vdiq gruja? Je, je, po, kish qef, domethonë, veç vetë me dole, edhe, u i thëshë, rritë të fëmija ju, të gruja ju, të aj, aj dalke. Një ditë, dy ditë, dikur e poshtë që sekundër me ma morë fort ndërë, e veç e kom bo kështu, nga bera ha çka bëjë. Pjesori, ka dush ka, çka dush bë, mo me ty e kom krye. Që aty në një shpi jemi. Po, qa tha i kur i the kështu? Nëse mo, rrimë, flasëm, kështu. Domethonë, e ko, me ishimin e ko vetë, unë e vetë, edhe kuj ma veti. Domethonë, krejt veç mas. Domethonë, buk han vetë, me fëmijët vetë, unë ha vetë, domethonë. E pse kështu? Kur të vinë qikat, pe poshtë që sot sot ote, aja i ka fëmijën e vogël, ka të fëmijë, aja i këmo, pe që i ka linë djali i parë, para 4 vite, këmo, mos u merr me mu, mu, Sa e vështirë është me i thonë djalit kështu, që e ki rritë edhe e ki... Nuk është vështirë. Nuk e ka se unë më i me thonë, mos më cila s'ka shpia, po si kom thonë, dhe që i punë, që është a dhe ishë ma mirë, pse mi po, kë e i ka orë që se suj, se përpara ka qenë veç një dëma që një shpisë, një kuletë të konë, e dy, tri kuleta, mrena që të një qësoj familje nuk banë. E tash qysh i ki raportet me ta, a i ki një? Jo, jo, në arri me lutë, me një bashkë dje, konkretisht, kënë dy djelte që aty dula për jashtë, ko si që të farbori të burrit, dula që aty dhe ula, erën ata thmija e lojtë në dy, i kom të dru aty, hepshin për mi dru e atë të vogël. I thëshe e bësha me një herë koma në mje, në druve dhe the komën që aty i kom përditit të e, e lumë vinë ata, vinë me mue. Vinë shumë here që aty në dhëmë teme, i lo diçka, në diçka amela, në bombana, në smoka, diçka i lo që aty në tavolin, që dalë dikun për jashtë, ata deri u lo qiel aty, Po, ata, po, po, po i kom mësu që është si i ju lo, si të vinë, po jo në diçka. E me rejën qysh i ki punë? Me rejën, shumë mirë. Perfekt. Por shumë, që tash mas mirë të kom punë me rej. Me rej. A e këqy punë të vetë, e këqy të mirë, zënë që sot tonë e heq. A e don sa qikat? Kon? Rejën. Valloj, ma fort e kom desht, që atë fillim, ma fort e kom desht, rejën se qikat e mija. E tash, a je pishman që e ki dashtë sa? Valloj, po. E pse? E vesh një gjo edhe një pesë se kështu detalisht. Një njeri që pja dhejshe bukën, edhe një njeri që pi një mëshë me porë me gjithsa, me bo me dro buka jute një, pore e jute dy, pasha Zotin që, që e shpi kur mu për pora s'kom me shku. Jo që di diçka po, kom, po, kom rast. E ki përjetu këtë Po e kom përjetu, e. Kur për pjelë së në po shkësh. E sa e vështirë është për ty kjo? Për mu nuk ka vështirë, se nuk jem të ujtë për kurgjo. Më kom një kë, këtë si, si smur për që të një të muj, gati i marrë, si që më kom gati për para. Me shnejt, po me dhe. E misi më ka këthi shnejta, pas parë për kurgjo, nuk jem ka jepi. Tash e ki shnetën, për tjerat, Le të ndodhin gjatë. Çka? Por nuk kam që ku me di çka se unë nuk e kam ndërmend as me marrë mua shtëpi. Çfarë? As me bli tykë, as me martu konë, veç vetën desha me martu dhe do me më një farë shpenzimi. Që po kesh? A këqyr me u martu tash masi? Drejtën me ta thonë, me mujtë me gjetë një një, e kisha marrë. E kisha. E kisha marrë. Me A të mujtë, pengon e, fëmija, a të thonë fëmija na ishte? s'ka kush më pengon mu mu. Mu mu s'ka kush më pengon. Për ata s'ka kush më pengon mu, se s'ka. Se me unë që jam një farë një qas fukara, e s'kam as ku e shtia, s'kam sa më me rëndësi. Ata i këqyjnë punë e veta, unë i këqyjtë mirë. I kom do, i kom definu, e shumë herë. A ka pas rast që dikush të ka thonë, po menojmë për me ta gjetë dikon? Ja, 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 ja. Hala kërkoj. Bilem as i thom kujna, për fëmijë i thom kërkujna. Edhe të njëfshin nuk i thom kërkujna. Për këtë punë, Po. nuk i thom kërkujna. Si dhe mos, s'më intereson. A por që më pengon, s'ko s'ko më pengon. Veç i thom, në detol i thom e diçka. Po, për shumë djalit. Të duk që shkene që 4 vjetë me muë, rrimbë, të duk, mere grunë tonë është ka ka dush. I nderuam të falenderoj shumë që ndove po me neve dhe paç netën e krejt mira. Faleminderit dhe ju përshëndetje Shihem, shumë. Kalosh mirë. E çfarë mendimi ki për djem që po i çojnë prind të shtëpia të moshuarve? Nuk kanë rregull. Edhe ata duhet me menu që nesër mas nesër ata bëhen prind. E që ja u fal për një anë i fëmijë, veç dhe të paramendojnë qysh u duket. Po mendon që fajtore janë rejat në këtë rast? A, jo, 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 jo. Merret i pi vetit. S'mundesh me komandu në atë shtëpi, po bashkëshorti. Rinin e sotit, inshallah Zoti ja rush, ja rush netën e me jetë gjatë kushin. Apo mendon që e kanë respektin e njëjtë që shte e ke pas dikur? A, jo, jo. Pse? Më Pse bash kanë atë respekt pak ma, se type nuk e di ata gjithë edhe për vete. E çfarë mendimi ki për djem që po i çojnë prind të shtëpia të moshuarve? A është Pa ajo nuk, nuk ju ka hije, ose s'po kujdesen për ta, pilojnë vet? nuk, nuk kanë rregull. Nuk kanë rregull. Po, edhe ata duhet me menu që nesër mas nesër ata bëhen prind. E që ja u fal për një anë i fëmijë, veç dhe të paramendojnë qysh u duket. Cila i shkon këshilla jote që ja u kishe jep për mos me i lon prind vet? Po, a dhe çka me ata mu, inshallah e morën këtë, për me e këtë, që po menojnë, po me konë ata marrë mirë, nuk e pret tjetër kush me ju dhonë këshill. Po e bojnë për vetë, për Ja, vetë. po mendon që fajtore janë rejat në këtë rast, që po i thujnë A, jo, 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 s'muj me thonë, s'muj me thonë ashtu. Pse? Pse këqyre janë, këtu janë dy sene. E, Qillojnë do do vjera, do do vjera qillojnë, që s'un e bojnë rejat. E tash ti nuk o bash ashtu me thonën rejat kejt me asi, Ti po thu që në raste janë fajtore edhe vjerat, edhe vjerat, edhe djali. edhe djali. Djali, se mos më keq kupto, merret i pi vetit. Ti s'mundesh me komandu në atë shtëpi, po bashkëshorti. Aty veç mundesh me adhon e këshill me nën prind tua, prind tu, e të ne mundesh me menu me thonë ka dole se s'ka kuptim. Mundesh, e që, a e pranon, a e se pranon, ajo veç tjetër. Veç nuk janë kejt rejat, bash Ti a ashtu. ki reja? Una, jo nuk kam. Nuk kam reja, po kisha pas re, unë me djalin tem kisha pas punë. Në A, jo, jo me ren. Apo më kupton? Po. Pse mas pari menoj në vojtën tem. Unë që kom, kom me, për shembull me djalë, me djalë tem, isha unë, isha bisedu me to. Që si kombinon, u dha mor dera qelë. Faleminderit S'ka shumë. për se ka Kalo lëfshi. mirë. E çfarë mendimi ki për djem që po i çojnë prind të shtëpia të moshuarve? Nuk kanë rregull. Edhe ata duhet me menu që nesër mas nesër ata bëhen prind. E që ja u fal për një anë i fëmijë, veç dhe të paramendojnë qysh u duket. Po mendon që fajtore janë rejat në këtë rast? A, jo, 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 jo. jo. Merret i pi vetit. Ti s'mundesh me komandu në atë shtëpi, po bashkëshorti.